Vazhdojmë. Cili ka qenë momenti më i mirë i karrierës tonë dhe momenti më i keq i karrierës tonë? Momenti më i mirë i karrierës tam, kur kom bashkëpunu me njerëz të mirë, e të sakt, e drejt, e momenti më i keq, ku më ka dasht me ndërprerje bashkëpunim shumë gjatë, kur e kum kuptu që si shkoni sakt, si shkoni drejt, si shkoni i ashtu qysh duhet. Kështu që këto kanë qenë mas 20 vjet pune, me marrë vesh që nuk ma pas kanë bo me drejt. Kështu që këto i kisha vequ kështu në gjatë karierës tem. Je shumë mistik, bëj drejt për drejt. Për kënë e ke fjallën dhe që e ke fjallën, se s'kuptova senë? Po, e di që për emisionin tënë është mirë kështu me dhonë emna, po, unë këmë bashkëpunu me shumë artista, po thash, 20 vjetë, këmë bashkëpunu me dikon që këmë menu që ma ka ditë vlerën, e s'ma kishë pas ditë. Jesh gënjë? Po, normal që ish gënjësh. Kur të bënë, kur të bënë hesop si prende, e respektan si një prende, e ish gënjë me me ta bënë pa drejtë prindjet. Shumë që në qashtu e kom konsideru ato. Nuk përstoj, ma tutje edhe pse kretë, po e di që apo thukë. Pytje e dytë. Pytje e dytë. Shumë pytje e mirë, vishë. Cili ka qenë momenti maj mirë i jotë në karierë? Maj mirë që më në vlerësën gjatë këtë karierës, që këtë vjetë pas mirë? Po, më në e thash, po maj mirë ju konë qaj moment kërë e kumë kuptu, pak vonë, 20 vjetë, po e kuptova. Ma mirë vonë se korë? Po, ma mirë vonë se korë, që ato. Po, shumë momentit mira kumë pasë. Në karierë, gjatë karierës temë, do shte e kësha vëqu kërë e kumë njoftu se gjatë karierës teme, këmë njoftu edhe nanën e vajzës teme Renes, kështu që e ka qenë momenti maj mirë, së dhe këmë vajzën 7 vjetë i bërë. Oke, jo e rjanë në fund, në fund, po. Në fund, në mbëlsira për në fund. Se këta gjithmonë të fundit vim. A po vazhdojnë, a po vazhdoj? Ishtur. Une po t'i bëjt dy pytje Robertski. Hajde. A të pëlqen ma shumë banani, a ka sraveci? O shra zotin këqere. Nese e përdor për rrëshqim. Për rrëshqim, për rrëshqim. Po, të dyjat. A përsen e tjera... A më njonën dhe qam atasht të dyjat? Po, ka stravecin. Për rrëshqim se përsen e tjera, së më majfort. Mu babi ma përshpesh ka stravec, bre. Qa ta përqen ka straveci, po. Edhe pyqja e me dytë është. Qa me logarit pyqje qëta? Po jo, kjo keshë pyqje. Kjo keshë shumë... U tashën duke eshë gjinja, ve. Pyqja e me dytë është, a i dim 5 lejtarë të komptarës? Komptarës? Cilës komptarë? Cilës? Cilës? Kosovës? Që për shamëll të... Jo, për shumë probleme kam, edhe i kam shumicën, i kam shokë, po kur se di për kanë ljuin. E futbol, dhe morë parasysh plus që jam nip, kum qenë, indjeri si Shina Siberisha, referi, ogja jam, baba i Fatosit Berisha. Fatosit s'lun futbol, dhe që është tifoz. Fatosit s'lun futbol, po tifoz është tifoz. Po, pra se me vlonë tem të balin, ka divirë si di. Si do që, komptare një 5 Berish janë. Po, që ata e veta, se janë një 4. Valon Berisha, që ato e kom shok. Valon Berisha. Edhe, nëse kësë Ali Berisha o konkretorën. Si di, me sport nuk jam kërka heqë. Okej.